Late Night Show! Mirë, rikthehemi këtu në Late Night Show. Ju të gjithë keni qef djathin, disa të tjerë kanë qef mjaltin, por ajo ka qef vetëm gjalpin. Genta, gjalpi, mirë mbrëma, mirë se vjen! Vem aqui, Genta! Të lutem! Për shembull, rezi nga regjia këtë Genta nuk e ka bërë kurrë, ose kisha harruar të paktën. Këtë që erdhe me muzikë, me gjëra, domethënë ai shumë rezin e pasë fans. Kështu që lëreja një herë mendimin e mirë kur të dalësh. Po ja lë sa të dal. Çfarë do të lësh? Çfarë mendimi? Mendim të mirë. Po. Tash ti je nga Gjalpi, jo nga fshati Gjalp, por nga te harrova të fshatin aty lart. Devolli. Ti je devollie? Po. Po ja, nuk je tamam devoll. Jo, jam qendër devoll. Oh? Po. Po të shnegë mi emër Gjalpi. Unë kam rasa po. Liu nga mami se ata janë si gjysë devollin. Sepse kemi pas shitur Gjalp. Kështu, bagjo. Po. Po ku i çohet? Në Greqi. Ë, i kemi pas para 100 vitesh. Po çai bë pas. Tregtar. Ëh. Nuk e di se mbaj mend. Kur bën fermat pastaj ja mori emrin dobët. Emeroxa... Po pas 90-tave iket pranë Greqi. Po po. Ku në çfarë vendi në Greqi? Në Argos. Ku është gjami? Ë, diku midis Selaniku dhe Kosturit, janë ca qytete të vogla. Ti ke jetuar shumë vite aty? Po. Pa Elenika në Kian, domethënë, flet shumë. Ne. Ne. Po pëlqen. Ti vet nuk e ha shumë gjalpin? Jo, e kam lënë. Se ke qef. Nga që ka dhe shumë një ndyre e gjëra kështu. Ke filluar e palestrën kam parë më duket? Po, e kam filluar. Po çfarë do të heqësh? Të gjitha, duhet të le vetëm kockat. Gjitha mbajnë, mbajnë një gjithë ashtë, cita mbaj. Duhet të le vetëm kockat. Po Gjani, qatë mbaj? Kam Gjani, ka dhe menagjeri në këta. Unë jam menagjeri a Gjanit kështu. A ti e menagjeri Gjani, po Gjani menagjonë të atjerë. Pa. Ata tjerët menagjojnë. Ashtu. Ishte për menagjeri dhe gjensila pere. E uli këmbët. Pse? Ndroj këmbët, ndroj. Këtë grisur gethën? Jo, dhe të kamerë. Dalim brejkët. Pjesa aty. Po mi me kutë, sa e se qanë kokën, shishë pas ka i tatuash. Ku më dhe? Ape pak atë? Gjati si tatuash, nuk ke tatuash aty? Jo, jo. Po ku ke? Kam bërxanin këtu. Me vërte? Bërxanin. Te cica? Jo, te krau. Po te cica? Atë po e heq. Ku e ke pasi një te cica? Ke do më thonë? E kam heq. S'ke pas emrin e ishi? Jo, kam pas dhe zemra. Po pra ka qenë ishi dhe zemra jote? Jo, nuk e di. Kur kam për tatuajin, kam qenë veçani. Ke qenë e deo? Ke qenë shumë të vegjel, jo. S'kisha shumë lek me vete. Dhe... Po ku i kjeta shofë unë? Hape pak. Nuk duket. Se qa zonë e kjeta? Afër kokës? Se kam vesh kanë atjere. Edhe... Po mi mi t'afro dhe munë. Gjani të lutem. Marlejna, mila gjithë, Gjani t'ja shofë pak tatuajin cicë? Gjani dhe po? Gjani dhe rrifet për jashtë. Kam gjurë që dhe Gjani ka një vënd ligë një tatuaj. Se di si ja kam parë. As jeher? As dua t'ja shof. Por shok 100 vjetë dhe mos t'ja shofësh tatuajin? Jo, nuk jam e interesuar. Për nga zona... Pa, pa, nga mesi e poshtë. Nuk je interesuar nga mesi jo. E poshtë? Pra Gjani t'ishe vetëm sipër? Pa, pa. Ka leshte cisat e gjokësit? Ka pak. Ka që si lehtë? Jo, i ka pak të rallë të kështë. Unë s'kam fare, kam edhe në caqime këtu të thithka. Të shkojnë, të kam parë në foto. Po parë, jam njëri më qosë në bodo, nuk kam. Ka qenë një model atërë në bajë mund, kur ikësha në njërë në divjak, femrat nuk ishin leshte sjetlave në plajë. O, isha las këthet, më. Jo, ta që e shpika pa shpika, këshu, i mbani da një leshte. Po ta një njërë dimrit, kur është shumë ftot. Se ti mbani leshte sjetlave në dimrë? Në sjetull ajo, po në kam do njerë dhe i mbajnë. Në s'ta lutoj një gjithë tjetër. Tani, ti të gjë që atë them unë, kash. Unë mos të t'i lëj alë dimit e mija. Pa, pa. Ka një italianet i ishin gjitha me lesh. Ta i vëndi aty. Te këmë të kam fjallu. Po lao, mi do që lao, mi ikmi drejsh lao, ikmi rru. Dhe ta një ka dal një teori që leshit të mbron nga mikrobet. Aty? Edhe nga bakterë, sidomos. O? Po. Po. Jo, po kujtoja vetën si jam, me lesh pa lesh. Ma me leshit e si të rarin, s'ke që. Gjenta, më thuaj pak si e kalu e verën.
Shumë bukur. Ku ishemi, çfarë bërë? Gjysmën e verës në fshat edhe gjysmën në plazh. Ku? Në apo këto, dhërmira ato, jubu? Jo, në për Sarandra. Ashtu, e? Po, po. Si, leku letër, e? Leku letër, shqyqyrë bunë në gjani aty, i bim qikqyllit. I vini shumë gjanit, në fakt. Gjani shumë, i vini me që të taporse, të sa gjerë atë. Po, i merë borgë, ka thë veta. Ashtu, e? Po, po. Rrim shumë me këtatë forte, me këtatë laca, të gjerat. Kush gjanë? Njeri mu i forë që rritë gjanë jam unë. Talë shumë? Tani po e bëmë për gjanë në emisionit. Ska gjanë, në që me që kemi këtu. Gjanë, hajde të beja ta dhe ikë prapë. Hajde, hajde këshu si cje, një sekundë që të kush është gjanë, gjanë, të që. Do të rëgjitë për gjanë. Ashe, parë në fine që të me tuta me stofi. Ja, ullu, s'ke mikrofon, po gjonë, thashit, do vishë, do ikësh. Ishte thjeshta për prezantim, po vetë them mirësie si kalon. Mirësie, po nuk të gjohesh, nuk të gjohesh. A folë afër cicës. Kastrosie si kalon. Mirë, po pëlqej. Faleminderit që ti do të marr një herë tjetër. Ik tash. Ik tash. Aq. Fala, ndej të rruhur. I kalove shumë mirë për xhanin e re në restorantin në Burgjera, pi shampanj gjithë ditën e gjithë natën në klub, zgjova, ku fli aty? Te shtëpia e xhanit. Ka shpinë Sarand? Po. Po sa veta flinit e shpia? 4 shoqe... Gjani tek burrat? Pa. E qa i bërë gjani apo i fërkonit? Jo, këtheshim shumë vonë, flinim gjumë. Si nuk ja lypte në njerë që deur natën kur shkosh? Kujt, gjani? Si ja kam lypë në rinit, do ja lypë tani që kemi 20 vite shok. Po pse si ja lypë? Së më në gjitë. Po asine, pse së në gjitë? Unë jo, të tjerat nuk e ti që kam bërë, ja kam, pa... kam pas domën time. Këto, pasaj bërët sa dita, ty u këtheve prapë në Tiranë. Këtu jo, në fshatë. Në fshatë. Po. Knaqe mu shumë kur ikim fshatë edhe unë. Po, këtu ku e ke shpinë gënda? Pes maj. U këtu të, të ajo? Këtu afër. Po që ne aty? Pa, ty kam jetuar që kur kam ardhë. Keni qërat fort? E përbalueshme. 200.000 lek? Nuk flasim për lek, se është terës. Drita të vinë shumë? Varet. 20-50? Aq, aty afër. Sa herë bën dush një Një të djelave. Të hënën? Kur s'lajmë të djelë, e shty në një ke kalo në këmë? Jo. Nuk kam për zotin. Mbaj njerë këmët, pra. Po, varet nga, kur janë këpucët e medresese dhe mbajnë. Ashtu, e? Që një periudhe mua më bani shumë fare. Se që më dojë futi me kripe, me qasi bëja, i lyja me limone, gjera, po... Me ujtë me sotë. Kupto, opta, heqë erë në keqë, e? Ja, këto i dikemi këto, për morrat vajguri, ke përdojrë për shumë? Se kam arrit që periudën e morrave, po më dollëm. Unë kam zënë 2-3 herë. Me vajguri. S'kishim atërë, dyjë me vajguri, gjithë kalamaj, dhe shkrep. Zinim tërë. Shumë profesionale si intervjistë kjo, Jona. Ishte shumë e bukur. Dhe është vetë fillimi. Genda, për të gjitha ta që i ka në humur, ndoshta ti ke ardhur në vëmendje publiku si banore Big Brother 8 vite më parë. 7-8 vite. 7, ikën. Po, po. Rej shumë në sykur të nëzorën ato fotografit me brek me gjera më duket? Ajo s'ishtë në një gjëkshu, për ta diskutuar edhe për ta bërë humor, ajo është një pjesë shumë e vështire. Ashtu, e? Po, po. Po e bëjmë si me humor, se thashe, mos e që kaluar... Tani, ka kaluar, po sa e repërmend. U se mbaj mend si mua besi, ka që ta... Asë nuk se mbaj mend. A ta lëm, po thua si. Se mbaj mend asë. E mi e lëm. Nuk ka shumë, nuk ka shumë. Je penduar për eksperiencën Big Brother, për shumë? Po, ndo njëre dhe pendojmë, pas taj them jo, se më duke si kur gjërat janë të shkruar, a pas një gjëje do vinë dhe gjërat të tjera. Kështu që atë gjërat djetë pëse ndodhë, në universi e di pëse i vendosë njërat njëra pas tjetës. E kuptaj, që... pse beson në këtë në karmën edhe në gjithë evolimin? Po, besoj se më ka ndodhur që të realizohen. Ashtu, e? Po, është si punë horoskopit që kur të del njërë, pasaj ti e shef gjithmonë. E, autosugestionon vetë, në faktë, po, sa, po. Pjesë sa... Me gjithë mua më pëlqen, kur kam horoskopin mirë, jam ndje më mirë. Mua më del gjithmonë mirë, në horoskop kam të dashur, kam punë, kam... Fare këto, as dashur, as punë, as horoskopi është shumë i mirë që... Ka një dy javë, thot horoskopi, je financiarisht stabil, ande e këte, krunë dhe këte. Kotë vaj, pësha kam, njëri jemi, mashallah. Ty do të pismë një shpime që rraun afer punë, se më duhet për në drejtë. Dhe që jemi, e. Kështu që nuk je penduar, ti nuk ke në i tatuash kryqë, apo të shkosh të kisha ortodokse? Ja. Nuk beson, nuk je ortodokse, mislimane? Jam kështu gjysëm për gjysëm. Qa do me thënë kjo? Me prindër, me fetë, ndryshme. Pra, baba i është ortodoks? Jo, musliman. Mami është ortodokse? Katolike. Katolik. Po që ne katolika aty në Korçë? Me origjinë të largët. Nga jine, ju si një devollinë aty? Jo, babi. Êshtë nga, është babi?
Babi është nga Devolli. Devolli, mami? Nga Pogradecë. Ashtu ë? Po. Po, po, çfarë kombinimi? Dhe dole ti. Dola unë që. Që mos dalsha. Sa kile ke lindur me vërtetë? Ëh? Sa kile ke lindur? Nuk e di. Po pyet tash. Po, jo, kam qenë 9 peshk, kam qenë shumë e vogël. Po kur morë hov? Kur u rrita. Po gjaja ha shumë. Po se di, po edhe kjo është tani të themi kot. Ha ha, je nepsali e kështu. Çfarë të pëlqen mishi? Po. Çfarë mishi? Gjithë. Të gjithë mishi. Po. S'pëlqen peshku do. Të dyja. Po pra se ti në Pogradec do të pëlqesh ngjallën. S'më pëlqejnë shumë ato të Pogradecit, më vërtet. Po nga i domi? Këto të jugut. Do ngjalla jugu, ha. Aha. Mirë, mirë, e marrë vesh. Gjeta cili ka qenë aspekti më pozitiv pjesëmarrjes tënde në Big Brother? Po që u shkputa nga fshati edhe nisa një erë. Po ti ja ishe në Greqimi, apo ishe në fshat? Jam kthyer pak para se të futesh, se nisa shkollën. Po pse nuk jetë u shkëputa në fshati? Do ishte zojmë në fshati, do ishte kishte gjetë burrë, kishte bërë aty këla maj. Po tani edhe e mendoj ndonjëherë këtë, po nuk dua ta them, se trishtohem shumë. Për jetën në fshati apo për burrin jo, me dy këla maj? Jo, jo, mendoj që mund të kishte qenë më mirë, po mendoj që mund të mos kishte qenë edhe aq mirë, se shoh moshatarët e mia që kanë për të njëjtën jetë me mua. Nuk është se janë aq mirë sa unë ose aq të lumtur sa. Pse po thua? Po ku një sepse varet si ka marrë rrjedhë e jetës, nuk është... Mi ka gjetë një burë aty në një fshat i zonës aty, pra ka mërë një kalama... Po, më duke si kur kisha lindur për qikë më shumë. Me kuptoj. Kam qënë edhe kur kam qënë 8 vjeqara apo në gjimnas, kam qënë qikë tipi më ndryshe, se të tjerët, nuk e ti... U po mendoj që të kthejmë fshat ashtë, i ti po thua ti do të largohesh. Me thëmë të drejtën, unë e mendoj 100 herë më shumë, se ti unë pjesën më të madhe e kaloj në fshat. Se në Tiranë... Do ftosh një ditë vidhe unë aty? Po, për zotin. Kam e vërtet, po ku do fletë unë? Unë kam shtëpi të madhe, edhe gjyshim do të presi shumë mirë. Me rakime gjëra ke pjanë gjyshim. Po, është qefli. Ashtu, ëh? Po. Po keni pastërmarrë ke vënë të vit? Akoma jo, është po, tjerët, po do ta gjejmë për ty. Fasule qep pastërmarrë rakije. Po, çfarë duash? Po, pyrt, po, pyrt. Kam vërtet të liron ajo, kështu që njerëz mos i mbani gazrat. Bën mirë zorrës trash. Vjes propozoj nga shtëpia gjithë që u shihni. Shtrëngoni dhe bëni portë masive. Hale, pra, 3, 2... Bravo. Pisha ka, vetëm shkonin banjo. Nuk pa pyu sa shi, jo. Ku i kishe më të vitë treq? Jo, s'po e kisha, po të dëgjoje. Pa që po më dëgjoje, mua betë por dhe. Cili ka qenë aspekti më negativ, pra, i pjesë marrës tënde në Big Brother? Sepse... A i skandali që dole në prajë. Përveç asaj e ke provuar vetë si është fama këtu në Shqipëri që... Që gjykohesh, para gjykohesh. Që gjykohesh, para gjykohesh, keq kuptohesh. Po ti në fakt nuk është se i ke bërë, unë kam përshtymin që ti i ke qenë pak lojtare, kështu që për qenë qendër vëmendjes gjithmonë ke provokuar. Po me thënë të drejtën ashtu duket, po në qoftë se do më njohësh. Je shumë e cilëtër, je kështu siç je, domethënë unë kisha tjetër përshtymje komplet, ne nuk kemi njohur në fakt. Po, në qoftë se do më njohësh, do të rezulton me vërtet shumë pozitivitet. Do ndryshosh komplet mendim edhe ky ka qenë edhe gabimi im se nuk ka mendim të keq për ti, kujdes absolutisht. Jo, atë që ke unë di çfarë mendimi kanë njerëzit, pak a shumë, por mua nuk po them negativ, po kurin me mua e krijojnë ta mama të idenë si jam unë, si jam 24 orë. Duke shumë e cilëtër, duke shumë e pozitive, mirë. Po kjo të prishe dhe punë. Pse? Se të marim... Hyvi njerëzit në qafë, si me dhe në bukëm. Po, po. Për rifimin, mban thikë në çantë? Po, mbaj jam parë, po me këto ligjet e reja. Pse ke mandur thikë, ëh? Bishaka, vetëm biçak. Aj, pa mi, një biçak e robi? E mban. Biçak, një pistolet, dhe me dhe është idiotit. Atere, ka ndodhur bezdisi manjakë pasi u bërë personazh publik? Jo. Nuk ka ndjekur asnjëherë manjak te cepi pallatit? Sa ajo zona kur i ti? Jo, edhe zona kur i un. Është pak problematike. Jo, është më si sillesh. Kur shoh shumë çuna i them, do më ndihmoni të kaloj çik rrugës e mos më ngacmo njëri? I kap sedra. Po. E kthe ndryshe, të kishin në mend të ngacmonin. Ti nga që ka, Genta ka fytyrë manjaku vetë, domethënë. Pra Genta nuk i shkoi manjakët, Genta manjak zon tjetrin. Hipnotizoj. Kështë e nga cëmë policia, thot Gjani. Polisë dhe nga cëmë gëndën. Pëlqenë pranga të dreqë. Jo, dreqë. A dhe shë bëmë në pranga, asë njësë ke provuar pranga në krevat? O, zot, asë i kam provuar, asë kam nërë mund t'i provoj. Në krevat, flasë, zimon. Asë në krevat. Pse? Po si jam tipi pranga dhe... Po qa tipi jemi? Do ka them pas emisionit, kod, për mua bet. Pas emisionit ke pu me rezi, një për mua bet.
Nuk je ti prangash? Ja. Do që të këtë lëvize gjëra, mua beti. Tani, në ca gjëra nuk tohen. Më kam frikë, ja ju teka saj budalakis më shumë të lëna ty të lidhur, las kur ishtë. Po! Ose ju teka ti, doli një pun t'i lë pranga t'i këtë. T'i këtë arron. Hajde t'i frikë tjetër. Tër ditën, me ndeshë që t'i lërë, ozot t'i kapin një shurrat një krepat. Po! Si që lirë, po që do bësh, dhe mbash pas taj? Oh! Ashtu, ashtu. Shumë disi e mikru për në shurrat, ha që jemi në temë. Kam qenë gjithë 15 vjetës me mami në shkretë, shumë, po i kësha në të ky... Po i shkretë rafet pasë, është lartë, është puna shemë, kështu që po më lejon që u të bëjë shaka. I ikim dhe si që ka shqiptarët, gjyshim ko qartë, ashtë nga devolli. I ziu krevat, tu arë gjithë fisi, vdis, vdis, vdis. Ke prasë kur smurët e robit vinë, këtu ta, qështu, nuk du të desë, shpëtoj ziu, jetoj janë 100 vjetë prapë. Rrugus ashi, kapi, isha një makinë të rastit, shumë e mamin, kapon ca gazra, mba, o shtërëngob, kapi në tensioni madhë. Mra tensioni gjenë vajti 3, vajta në spital në Rogozhin, bërë një serum, edhe u sikur u qetsova, sa më rrinë lushnje, ke prasë që të shprejnë të barët muti shalët. Ashtu? Rrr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 
kapëm, sa ishim unë gjanë edhe një shoqë, e vajtëm i ndanë në tresh, paguam qiran, ajo mori varsën që kështë e lëmpeng. Që dhuti me? Gjani bleu iPhone 6-ën. Që dhuti? Ku është kështë shoku juaj të shimë? Ate pas emisioni, duke se kap deku. Zotë në ruaj. Në ruaj mëndë. Dhe që unë me gjendë kam përgatitur një sketch tek Four Elements, ju do zitë një nësë qeshura. Qesh një, se pos qesh. Po që shprej që kemi në kodë mërë, dhe ty. Se thjesht i rrë mu të qesh, i pa atë në dyrë. Shprej shqiptarë, i rrë ju si vërë ju. Mirë, ndjekim skeqin, rikëtemi këtu me Genta Djathin. Late Night Show. Zemër, qa pa ban? Hiq zemër, ja, sa ushtriva. Po ti qa po bën? Hiq, po gatuaj. Mirë zemër. Më nis një foto, më nis një foto. Natë e mirë, ja, të dërgoj unë një foto. E vure re një aromë në studio? Jo, jo, se po është duke bërshaka, është duke bërshaka. Se era drënda fil po vje. Duke bërshaka, në shumë. Fëntore që duke. Por marrë një radhëm të bajon. Rikëtëm i dhe Genta Gjalpin, që nuk e do Gjalpin. Po që jam në vivisis nuk vajtë në mëndë, unë të kësha një Gjalpë për shumë, dhe ashtë e ta Lëpia. Po Lëpia... Ose do bërnim dojën, dhe ashtë kush Lëpin Gjalpin. Lëpia, ose me sy mbyllur. E do disha me lap jashtë. Pra ndaj nuk i vajtë në mëndë vivit, shumë mirë bëri që nuk kësollin Gjalpë. Si përbalesh me komendet në rjetët sociale, Gen? Po, varet si jam me humorin. Ne kemi një biçim mini rubriket vogël, këtu kam ledhur Vivi, kam ledhur disa komendet në rjetët sociale, YouTube-re e gjera. Këto e shumë të vjetra, se ka akoma më interesante. Ashtu, ja ledzojnë të parin, e saj disha. Amon me Genta, mos nga bëjë si Jennifer Lopez. E ka shku me së. Me së. Të gjashtë aty i thua e në i gjëtë, qarë do t'i thuash? Unë dua t'i them që veç unë zbëj se Jennifer Lopez. Se s'ke ato bëth? As ato bëth, as ato surat, as aq plak nuk jam. Ajo është ta plaka ime. Pse mi kur ka pjelltuj 6 vjeqe? Ajo është 50 vjeqe, sa mami ime. Se 50 vjeqe është mami ime? Po. Po kur t'ka lindur? Unë jam 28 vjeqe. 22 t'ka lindur? Po. A që jam bërdo më babë? Po. Po... Kene i modër në i vlamët madhë? Kam një vlamët vogël. Ku është e imë? Në Greqi? Në Greqi. Qa bënë aty? Jeton, punon, kam baruar shkollën. Qa shkollën? Gjimnazi. Ska bërë të lartëm? Ja. Po ku po punon? Në Greqi. Qa vëndimi? Qa punë? Pa, më tani ja duhet atë thënë. Jo. Êshtë mirë? Êshtë shumë mirë edhe është... Ka një kulturë shumë... Êshtë fejuar? Ka një kulturë shumë ndryshe. Nga, nuk është i shqiptarë. Nuk është i shqiptarë. Êshtë fejuar me greke? Me një shqiptarë që... Nga, është... Që jeton Greqi, nga zona jo. Aty? Pa, pa, nuk ndryshon. Mi të toshe Selimi shkaj gjyshi. Mere, grua në thoshe 100 km nga origina. Nuk duhet asë shumë larga, shumë afer. Mosu hapë shumë afer. Po ti burin e imaginon të ndin? Devoli e do? Devoli, po, pse jo edhe devoli? Keni mëndin vetëm të ushqimi jo. Ti dish ta njërës të mirë që janë? Po jam gjysë vetë devolimi. Ja prandaj, jeni dhe të rjetë, jemi dhe këshune. Jo, si jemi. Ne jemi shumë me këmë në tokë. Që këmë tokë, gjithë vrasin, gjithë kriminellat aty, ajo zonë, që kam redhur... Mime, mi bësha ka.
Njeri më ka lënë numrin e telefonit. Ja, tani Alia i thotë, "Ky është numri im." Moj Vivi, e sigurt që është me sa mos e ke shpikur këtë mi se morën çafni numër. Thot një, "Vish re çipeta se do vina e vit shtëpi çumësh." Unë s'jam bërë nën akoma, nuk kam çumësh. Se kështu është kur lind të vjen çumshi? Më grat nuk keni gjithmonë çumësh në brenda? Ai prodhon trupi kur lind, kur. Dikush një më thotë, po ti e Flori, si që ke shpirtin, ke dhe fytyrën, shife, shkruaj, që do të shumë, mirë, shumë, shumë bukur. Na 315 e bëri këtë. Ja, dhe kjo bilqim rubrike iku. Po. Pak zosh, Geta, çfarë ndërhyrje ke bërë në trup dhe në fytyrë? Asë një ndërhyrje, veç buzët. I ke bërë me kështu me age, me gjilpër. Po. Po, mirë ti ka bërë. Mirë ka bërë se u nuk u tundova që ta tepëroja. Sa lekë vajtën? 300 euro. Te këto që bën parukeri? Po, jo të shpia i bërë. Talëshme? Po. Që si bilqim ilegal? Jo, ilegal, tamam. Kush është kjo? Është kjo, po, tani, e kemi shoqe. Nuk ja themi do që ta shto. Mirë, unë e di kush është, kështë do i vëjtë gjobë, o të bëjtë dhe buste mi, ose ndryshe i thashë. Po, s'punon ma, kështë. E, ka lënë? Po. Ka gjithë bënë i burë, karanë. Po. Kështë u është? Po, gjithë e burë të mbjullin shpje. Që të qarkullosh me kështë të hapë dhe një parugerit e lagja. Ta shpi që ta ketë më në kontrolën dhe me. Nuk po thëmë dhe emri Lili tipik fare? Ja, të jafër e ka. Gjithë e fare? Ja. Lëhemi të ashtë, lëhemi gocën. Po, pëshoni me emra. Në Instagramin tënd shihet dashuria që ke për familje gjithashtu edhe tatuazhe dedikuar familjarëve. Ku mendon të krijosh familjen tënde, tham? O, të ishte për mua e kisha krijuar, po fati. Do burr, do kam, doni burr, atë që më thamë, do me lek, patjetër jo. Tani. Si jo. Se nuk e dua me lek. Kam ca shok me lek, që nuk do doja ti kisha kur burrën. Pse? Tradhtojmë. Përveç tradhtisë, unë dua dikë që ti përshtatet niveli tim që të mos kem Nuk mos kem shumë disnivel, që mos ndihem inferiore. Intelektiv, po thua? E kishim për pasurin tani. Aha, do më të ketë plus minus e ajsa ke ti. Po, që të mos kemi, mos, që të baraspeshojmi me njëri tjetrin edhe mos kemi konflikte, se e duam ne, leku është konflikti i kryesor. Shumë konflikt. Që e një dita e nga gjumi, unë të kam bajtur, unë të kam veshur. Ti mjerë dhe robat? Po, mi jep qik tok pucët, mi jep makinën, mi jep atë. Se janë gjëra që kanë ndodhur. Kanë ndodhur ti këto ti kanë marrë? Jo. Mos mi kanë dhënë që të mi marrin. Shkëri ta gjetëm. Ishte një më një. Kush ka marrë nga ju në gretë dorë? As mua nuk më kanë dhënë njërë ti. Ska problem, ne jemi të zotët e vete. Jemi, nëzirëm. Leku nga guri, si me thë. Nga guri. Do e ushqesh me qumë është bebin, apo ke frikë mos të prishen cicat? Do, në qofë se unë arri të bje nga pesha, a ishtë ta kam plan, do heqë dhe cicat. Pse? Sa i kemi? Pesa pojë? Katra. Katra. Plus. Katra plus. Pa. Mirja. Mirja, po së më pëlqenë. Po kështë i ketë rëna? Akoma jo, po, ato do bjenë, kështë që parën. Do t'i shkurt, do t'i mbledhësh pak? Do t'i mbledhim. Unë them hidi kështu, po? Ashtu e kam bërë. Drejto kurrizin. Vërtet sa bën, sa kilo mund të jetë cic? Po nuk e di se kanë matur, se kanë peshur. Sa koka xhani? Sa koka xhani të bi plot? Ja matë një plus minus në vetë. Ja do e matë dhe. 4 kile. Se e kam mbuluar, shqyrë zotin. Nuk kështë të mbuluar, ku e pe mori uruar? Dhe presori, kur e pa, hajde këtu në maskarata, bëjmë në i kalama. Unë duhem vërarë, për mundi mishë. Burë, këpa fat. Dhe u shqeshe, morë, më listo, qëfar kërkon të burë jyti arshën që ta bëjmë me porosi me që jemi? Jo, pa pa ka shumë... Dëgjo, unë besoj shumë të kjo ligje universit. Që? Që duhet ta mendosh, edhe ta sjell Zoti. Po duhet ta kesh shumë personale, po është në duke se ka ardhë. Duke se ka ardhë? Ky që po del. Dani 30%, 40% i slodhing. Po bravo, duhet trukile, bravo. E ka vite Geta Burrit. Dhe para se të përcjell ke diçka për t'i thënë gjithë atyre që komentojnë negativisht? Jo, mo, le të shtohen, se shtohen ata, shtohen reklamat.
Çto lek merr në Instagram i merr. Po normale që marr, kështu që le të vazhdojnë të nxjerrin ato inate, dëshpërimin. Un jam mirë thua me vendime. Ua nuk më prishin. Tani edhe mërziten ndonjëherë se. Mërzitesh, edhe un mërzitem kur lexoj keq. Tani ofendime për fytyrën, për trupin nuk i marr parasysh, po kur kalon me mallkime edhe nëpër familje, pastaj po. Po, kushat në familje, ma po, qofshi. Të vdekt këtë, të vdekt a këto janë, pasaj janë shumë ekstreme, janë mendje të smura. Kështu që jep një mesaj, letemi të gjashta, për gjithë pjesën në rinisa, po, këtë duash, shqiptarve, qarë du t'i thuash? Shqiptarve do t'i them që jeni shumë të mirë, mos u shqiptarizoni shumë, hapin i qikësit, e të kaqë. To. Qërimen tjetër. Genta gjalpi, genta falimderit shumë, zemër. Falimderit që ishe me mua. Ne këthemi prendën tjetër natën.